15 vite luajti me vllaznin deri në moshën 30 vjeçare rreth viteve 90, si dhe 10 ndeshje me kombëtarën shqiptare të futbollit. Luan Vukatana, me sfurshori Shkodran, emri të cilit renditet me dinjitet në historinë e futbollit Shkodran dhe jo vetëm, u dekorua për e pak kohësh nga presidenti i Republikës Ilir Meta me titullin Mjeshtër i Madh. Kolegët e tij, ata me të cilët i arriti krenarinë dhe prestigjin futbollit Shkodran, e ndanë së bashku këtë gëzim, duke organizuar një darkë festive në një nga lokalet e Shirokës. Në më lëmë me brezin e ditë që momentalisht jena në Shkodër, se tjerë që mu hinë janë tonë që përdomë. Në tavullin është Luan Vukatana, Iso Sugaj, Selman Gjuda, Fred Boshi, Behar Bërdica, Bes Basha, Fatmira Gjani, Zidi Qoba. Edhe kanë rru me cina futbolista. Flasim për brezin, 17-18, që asaj i përkasim na. Luan Vukatana, i cili për shumë vite zhbanon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, natyrshëm, ndihet i emocionuar me këtë surprizë, ndërkohë që në një falënderim të veçantë ka për deputetin Agron Çela, si për dekorimin nga presidente, ashtu edhe mbështetjen që Çela i ka dhënë sportit në Shkodër. Me jam mirënjohës se kuptimin e respektit e presidentit të mikot tem Agron Çela, ale ka një ku shumë, ja vetëm për dekoratat, por përgjithësi për sportin e Shkodrës, edhe aktivist për saj për këtë gjithë sportistave të Shkodrës. I emocionuar, mjeku veterani vllazni Zydi Çoba për ftesën që i kanë bërë. Më bëa qefi shumë, se këta u rritën e përdurët e mija, ka si prendit juni, por na më një kam pas futbolista, i kam pas fëmijët e mi, shokët e mi, që e kena rujt dhe e rujmë sot. Gëzimi jonë që kalojmë një natë disa orë bashkë, mas e ky, mas pak diqë, do të livizim prapë, do shkojnë prapë në Amerikë. Rrjedhja viteve, bënd të vetën, kohët kalojnë natyrshëm, por brezi futbolistëve Shkodran të atyre viteve është krenari, jo vetëm për Shkodrën, por për futbollin shqiptar në tërsi. Qysh 12-13 talenti ti, mjeshtën e kanë pa dhe ata s'pas kanë gabu, dhjet manajnë asju ku arriti kë, u ba një embleme futbolit Shkodran, pjestar i ekipit kombëtar, hi në sportistat më të mirë Shkodrës, edhe Qipnis, edhe me meritë ja valon presidenti titullin. Unë, si më thënë, aty është zënati dhe jeme që është me fëmi, me fjallë me vlaznin, edhe qoftë edhe me vlaznin në kampionatet të viteve të mijat, edhe të qovë të mi, për andra jeme është vlaznia. Është një fanerë që është përshanë shumë randë. Unë kam një 62-3 vjetë që jam mjek i sportit. Gjithë banzat nga 68 a kënaj, kanë kalu në përdurët e mija dhe kam kalu një jetë jeshtë zëkonshme. E tash përbashë më abet, unë kam kalu 177 trajnera në Shkodër, të në rrumë 3-4 e tjerë e tjerë. Por i kam gjithë shokë, gjithë mishë. Që që për mu është një knesi tepër e madhe. Kanë kënë njës të sakrificës. Sot kanë nërshu stili, kanë nërshu a madhe interesi i firma tepër, ta kanë punu pahile, kanë punu vetë me shpirë. Sepse këtë një shmenin e tyne nuk e kanë një vetëm tifozët, pa kanë një dhe familjet. Që që gjithë se cili për tyne, gëzimin ose dhënimin e transferohet edhe në familjet tyne. Ka pas ekip kombëtar që nuk ka pas Shkodran në. Kja është knesi, është edhe një krenarie jonë. Bile, sa për kuriozitet, në vitin 1956, tre ekipet Tiranës, Tirana, Partizani dhe Dinamo, kapitenet i skuadrës i ka pas të tre Shkodran. Luan Vukatana, sot 61 vjeç, i përket pikërisht atij brezi futbollistësh që nderojnë historinë tonë të futbollit.